Real quick. Кучкой мышь тебя. Më katër më vjeç me asy I parkjoj. Jo, be, u aplim ma. Po e imur. Gjima unë një. Më katër më I qëra shtu bëjnë sejnje.
Packa.
Po, fillojmë direkt lëmë për shef. Chegou a hora. Solta o som. Okej. Okay. Pse po marr atë çuna, po marr ID-n dhe pasportën, nuk do të hyj direkt unë.
Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora. Chegou a hora. Solta o som. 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 Tá puta, tá aí, meu. Tá aqui, ó. Ja që nësët mërëm edhe këtë numër, ne kemi numër për shef, pasaj edhe kemi me t'jam kodë. Mas arroni që në like, subscribe nëse nuk keni bo. Nese jemi 5 gjysë prapë, jemi me gjysë në finale pasaj. Ikse bravi e njëshë. I boga dhe këtit lakë në duke të lojës puna ime. Oke, ku që zi këndër e tali bë, ku që zi këndër e tali bë. Ty vete kanë gëllë nga këto ku që zi, nga këtë tali bë, se është nok njëri, kanë betë 3. Oke, ngrejten ato, përpate ka shumë. Frosin e ullën e këtë qënë në tjetë, 2-2 këta, e, opa, e ta finishe grej. Qa më banë njëshë, do të ngrej nga mbrapa. Oke. Për pak, e, bravi. Ku jemi, ku valjda, hajtë këtu kishtë akcion. E, u, gej. E, fitun këto me jetë ku që zis, bravo, bravo. Oshtë të shafort edhe kjo, e? Këtë lëpës një shë, edhe sa më në ngec më asë, ku me bënë, hajtë shodhë në kemi lukë. Ka problem në kemi lukë. Po, ngecë që këtë në ngecë, dele e levizë e shenja aty. Shënë këtë programë, me gjithë programët e kanë këtë problemin në qëma, nuk e ka veç game lopi. I gënë e pjesë a mouse-it ku bënë headshot, apo ku gjunë, apo ku duke heads varë dhe kap nëjherë. Dërko jemi 1-0 për kushëzit, 1 kushëzit, 0 LP.
Okay. Jo si gjatë drejta shi e burë. Asë e unës pijë unë tjetërit, asë e unës ka bërë dy meqë, qa bëjmë të më... Qa bëjmë të qunat me halime, o qunat, halime vrisin e një e burë, që ku syrinë të gjithë bashkë, e... Ije, ure një unë, ure një unë, hale bërë. Këtë parë, e ure në dytin, e dafë njësh një unë. Edhe një kanë gëllë, yje, putit dhe të tretin, kush kanë bërë edhe një, ku vojtja tjetër, i ku njësh, pra po, ose vinë lopë. E, bra, ty me të zërë, për kushizit. Po që në po vartë, ka me rasa dhe kompjute, po fajnë më të madhe ka programin. Okej, 12-0, si? Se shpikin në programin dhe të kompjute. A qa dhe shpikin e to? Ata me zërë po majnë lojen tu, në gjithë dhe buge që ka. Shpikin e programin. Shuna e rume për shef janë në klasik me 28 letarë solo, duo ose squad, vartë që si do bëhet. Nuk bëj rume për shef CS sepse vetëm 8 persona lujnë. Ashin qo se ke shef me pa 8 tjeshe lujnë, ati zdo me lujtë se di më. Si doni. Hajtë pra komentoni njëherë, doni klasik apo doni CS rumin. Hajtë komentoni, vetë njëherë komentoni, e? Njëherë klasik apo CS, tek koment, kush bën shumë komente do marri kshu, time out. Një koment tek. Klasik apo solo, si e doni rumin për shef? Një koment çuna, kush bën shumë do marri time out. Një koment tek. Oke, okay, klasik, klasik, solo, klasik, të më shumë. Si e dungë, se sa po klasik, si e dungë. Po. Klasik, klasik, për normalë më burë, se lënë 28 veta klasikë burë, kurse të sësat 8 veta lënë. Ue, atë kuj kanë gëllë. Shpet me, aaaah. E fitun këtë në besë. Ishtë duke hëngë të ilacit e. Klasik që në klasik, klasik ka ma shumë në burë, se lënë 28 veta, kurse të sësat 8 veta lënë në burë. Ja, që nësë kjo është i fundit për turnamentin sot, edhe pasaj imi për shef. Duhet majtë shumë tek njoni se e pusin. Enrico sa u qeti, përshëndetje, vedi. Si kam thonë në herë shqiptarit. Më të nëmë njëmë pisa. Enrico të përmenda, o njështë të përmenda. Tu më shekaj do taj matë, shkujti dhe rejtë se... Si dhe si e kama. Dhe që ti vej gjitha në dhe këtë pasës... Nuk i vend do të bëjt lamsh. Vetëm e që, ne? Po, po që në normale, më 28 veta pa limit, do përpiqin të bëjt natë në këtë, e s'kemi vjute si herë unë natë në burë, nuk e di, ka si opcion apë. Vetëm plesh bodë, e, pasë në heqë. Qa kake, më s'ka internet? Ok, pasë ka.
Nervozë rrofsh një shok. Ndërko që në 2-2 e jem. E para zëmë të të lëbes në qohin. Që të ndohet kush dhe fitoj, kush e zi apo lëbe. E fort është loja. E, për që të si ishë në ndeshe të më burë, ku vajti? Që më po të di, fuz dhe të i makro. A të në hakë. Të të kësë e të. Ej, fina ishtë ty edhe një shullë. Ja, në kjo kam bët. Mos më platë se do atë hibi nga lartë dhe burë. Ty me tres, kishë më shkonë të. Respektet quna, respektet, quna pa limitin gjerat, pa limitin, sa misi me jenë. Se nuk do rrinit kërkoni aty, i zet globë për tjeri përdoru. Gjeni një aty dhe jeni rejtët. I keni pa limit, ma se misi me jenë, asë këmë asë gjithë zërrinit me kërkoni, veç një palë gjeni aty dhe. Ty kuqezit 3 alebe, ndërkohë që ishin 12-0 për kuqezit pak më parë. Ne kthyn këto të alebes. Shojmë tash do ta kthejmë prapë këto kuqezive apo jo? Ne kanë një nga alebes priti poshtë pishkon nga mapa. Këto të tjerë dinë që nga para. O njësh, jebi finish o burse. Ka një lache me, janë një lache. Edhe një kanë gale nga lebet e këtësyn të prapë, e bombarazim. Loj e fort kjo, sepse është për gjysën finale që nga. Uy, headshot 54. Spa majt e ka jënë se është një, oke, okay, e vranë 3-3. Loj e fort, loj e fort. Ngecë shumë. Jo më një se për qikoj dhe unë nuk ngecë e burë. Të qikoj pak më parë sa ngecë, të shi nuk ngecë fare. Quna edhe kjo është për turnamentin, pastaj kemi t'jam kod dhe rume për qef. Pas kësa loje kemi t'jam kod dhe rume për qef, quna. Edhe kja loje është për turnamentin. Pastaj nesën në 5 gjithës prapë. Kemi gjithës në finalen, pastaj pas nesën e mjullin me finalen në madhe. Kush fiton? E njëri ka ropë që një shaj modhja. E rinë të hysa, lena më burë qena nga të rëmë me të gjona, burë që dhe të njëzë janë. Pra një ato të lebes me e... E kësim prap në duke të të kushe zive ma. Shumë që të bëjmë. E shi e ka nokë një tjetër pa i nokë në dy veta me e... Ku janë tomë? Ku i ka nokë? Kush është e që bëj nokë? A, e ku shika. I pas ka nokë të dy, ja. Në një të dy, vetëm një e ka ngejë. Ky, herë i ja. Ku është kima?
E vrapi një unë mi, e puti një unë, këtë bërën. Qa bëjmë Toma, ku jetë turën mapa Toma, ku jetë ti e vranë, sa dhe shikikova për, sa shku vojti. Aha, okej, okay, rindë, okej, okay. Kujtova ndryshme, kujtova se ishte duke thonë ai gjokë shumë me kleçko, për pandaj. Laçani forever, të kam lexuar, ishte kam lexuar. Nga Shqipëria jam. E kësyn këto me e kuqezit prapë, shikoj, ishin 2-0 për kuqezit, e kësyn të Talebes 3-2, e kësyn këtë kuqezit 4-3, qojmë të që që të ndodhë, dhe kësyn prapë të Talebes 5-4, apo do vazhdojmë të të kuqezit duke fitu. Ije, yeah, forte, forci lënë. Eve Meta, përshëndetje një shoj, dhe me këtë skuadrë e, nuk bëj, unë jam e skuadrën që fitonë në quna, nuk bëj tifa. Mi mbrëma gjilo, mi mbrëma. Gjila. Sorry për imë, dhe sonë. A lu në kompjuta për laptop, se e për mund. Në laptopu një ishë, pos... O prishë që këtë kompjuta këto kohë të fundit, nuk e di që problemi ka. Për jam duke prita koma në marrë kompjuta në tjetër, s'ka arë. Sa të marrë kompjuta në tjetër, dhe shpëtojmë. Një hapë të sa ditë. Maksimum një hapë. O Enrico, nuk ka rëndësi qyteti ku jetojnë njësh, jetojnë në Shqipëri, kaq, s'ka sen se burë, që dhe qyteti? Do vish me në taku, po erë dhe në taku, okej, okay, hajtë s'ta bërë lalë. Po s'ke që dhe burë. U, edhe një kanë kemi këto me shiko, shiko, ka le besë, hajtë me unë njësh. Kujdesme, eee, pravi zona, njëtët. S'ka gjë, rofsh. Mos kërko falë një, mos kërko, thjesht do të thashë nuk ka rëndësi qyteti. Nuk më pëlqen të tregu shumë gjëra. Mjafton që të jemi këtu për të luajtur kaq. S'ka rëndësi gjëra të tjera. Në dhe sa nuk e digu, unë e digu e tonë, për nuk trupe, okej okay, një shumë, maja për vede, mos tërgoj një një. Okej, okay, gjyra, përshëndetje Noelo, përshëndetje. Ah, qohim të shi 5-3 për kuqezit, e. I e ka nuk një nga këto, në ngreja me shoku në bërshka dhe e ka unë një. I dha finisht të rëtari bes, mas ma bërshka dhe duke të kam bjullin nga në prapto. Kuqezive, kuqezit 5 a lebet 3, 4-3 kanë kuqezit, lojt 3 kanë a lebet. Ishin 2-0 për kushezit, e kthevi LB-a 3-2, e kthevi kushezia 4-3, e shi 5-3, që në që të nodhe, opa, i ku dhe i. Jo, 4-4 në vitar. Tisht, ishë këshu në dojtëm që ishin gjallë, dhe atë shi kanë gëllë edhe një nga këto kushezit. Nga LB-at në falë. Oke, okay, qëna, oke, okay, përshëndetë gjitha. Jeni shumë, apo nuk jo me mendu gjithë dhe emat. Jo nuk dhe dy qume që në shofën edhe gozë që në shofën për të shirë. Du në rojë qik hard disku në trurit, dhe në për të registru gjithë emat. Qëna më thëroni, ata që s'kam vë subscribe dhe like, ha djepni dhe një subscribe dhe një like. Nuk dhe kështë të një Sabot bërëm këtë kemi direkt jam podi quna. Ta e mre gjonë, në shumë gëllë më të gjithë. Mo, shtë i se kam video dhe në atje ka ja. Kaj, lesëm i që do. Kështë da. Dim në fixa, shtë e ja. Quna para kemi disa t'jam kodë, pasaj kemi rumë, pasaj kemi t'jam kodë prap, pasaj kemi rumë prap.
Fix. Pas më dosë nga. E kemi dhe ne kemi. Atëherë, masti rumi çuna rrof. Good game, rrof. Masti rumi çuna kemi ti jam kode, pastaj kemi rum, pastaj kemi ti jam kode prap, pastaj kemi rum prap. Për çep, ha? Gjithmonë. Kam bërë dy veta nga këto më. Birim, uy, headshot. O të sonë bërë bërmuta, po një shëpo bërmuta, pali mi gjonat dhe për 28 veta, klasik. E të kenë mësi me lujtë gjithë. Njësër po prapë. Po, njësër jemi prapë, një të gjithë dhe njësër, në 5 gjithë. Që është më katë, qovëm edhe një. Ja, një fitore dhe më të të kushezive dhe u kualifikuan më. Ta përgjohi o, isat, misat, klasjua, ke fusha madhë pare. Purgatorin se kanë gjithë një shpandaj, të bëfë mirë ropë shajona. Purgatorin nuk e kanë gjithë. Asun se kam madhë, asun se kam shrakume, këshu që se hap dodë. Qëm do pëtën kushezit, se edhe një fitore dhëmë, kurse këto tjere, këto të lëbes dhëmë edhe 4, e. E ka në që këmë dërshqie këto lëbes. Shala ka në e bëmë për mu, ka që në ka bëmë për gjithë, shiko dhe do japë a i din pare, do presi që i këmë sa të keni mundësi ju gjithë me futa i din, edhe pasaj do japë pasë ordin, që të keni mundësi me hytë gjithë. Që në dhe gjithë? Po, ty në dhe lojtë, keni gjithë mundësi me hytë. O, Gjigando, përshëndet e njësha, po. Në thashtë shumë, në thashtë që, to që më të vendetës dhe këto të 3-7 banditave kanë lutë në orën 2. Fatkesisht nuk e kam vitin se më fikin dritat. Në edhe, ngelli vitje për gjysë, që shë duke registru. U detyrova hyna nga telefoni në lojë vetëm për të pasë se kush përfiton dhe. Ska gjohë njështë, le tjenë ose një ose dy veta, se do hapim rumë tjetër prapë për shef, do bëjmë sa të jam kote, do hapim prapë rumë tjetër për shef. Do keni mundësi, prapë. Ta shi që të bëjmë burë, nuk e ka po kjo lojnë që tjetë 100 veta. Pa t'i shkrim lojnë sa bëjmë 100 veta. A shu ka e bëjmë nga ta vetëm për rumë? Në prapë, dhe ishte super, kishë mundësi t'i shumë shumë veta. Fitun këta li bëjës me e. Po më, 6-5. Qojmë t'ale bet do dhe 2, kurse kushe zi do dhe 1. Në fort ke doja. Po për po, unë i kam qullu e s'një këshumë. Një kërkes që të rrisi edhe këtë numin e shokve që mund kesh të kloja edhe numërin që mund të fusësh në rumë quna, kështu që edhe ju mund të shkru një lojës. Shkru një lojës edhe t'i zirojt të dyja, edhe këtë venin për shokët edhe venin që... Uj, e qëtë gjitha jo burë. Edhe venin të krumi. E brana, ta mësë kam farë, 6-6, e shiko e këthyn, me morën barazimin. Ta shiku shfiton quna kualifikot. Në shrandi funit. Po që me po të bëjmë disa t'jam kohë dhe para, pasë të kemi rumin, sa. Kjumi që këshu. Ndëko të kemi kohë dhe për t'ju pytë, së t'jetë doni dua solo apo s'kjohat, po pak më vonë, se do kemi disa t'jam kohë dhe në fillim. Ja, loja fundit, ja, randi fundit, ja, kush fiton që me. Po më po, klesjatët shumë të jam kodët, klesjatët gjithmonë. Ranket klesjatët jam kodët. Se ranket ose këshu klasik shkon shumë më burë. Plus e s'na njës lojë e.
2 ori mă nisle mai am. E, qiko, qiko, randi funi që si rinë qunat me gjithë bashkë, gjithë gati se nuk kamë mundësi ti dhe pas kësajt. Në mundësi a funi, kush kualifikot, kualifikot. Tërgonë shumë kujdeshëm. Kanë zënë pozicionit qunat edhe duke prit. Kush dhe hedhi hapin e parë. It's my beer! Përshëndetje Vicenzo. Do t'i qem në kodë për më futë në grupë. Jo, një isha jo, se shumë bën e kikë, shumë bën dhe dje kikë mu. Di hap unë në to, t'jam kodët. T'jam kodët, qëna i hap unë, se vetëm një gjatë, ata që hy njëherë, mos më hy një prapë për zdyti. Ato qëna që hy njëherë në t'jam kodë, mos hy një prapë për zdyti. Mund t'hy nese, pas nese, po jo sot. Sot vetëm njëherë hy një. Shuna, ato që hynë në kiam kotë, ku të hapuna vetëm njëherë dë hynë. Ndryshe nuk e një slojnë, di kërkoj aty që të dalin nga grupi që të hynë një tjetër. Nese mund të hynë prapë të hynë, vetëm njëherë mund të hynë ditit me mu në kiam kotë, kemë mund si të hynë gjithë. Se jemi ishim veta, bërë ishim një veta. Unë ishë, nuk hynë të kiam kotë, sepse të dje, edhe par dje kam hynë dhe më kam bërë kikë. Fitun ku që zil. Bravo, bravo. Po, patë një problem internetin për një sekundë edhe u rikësu direkt, prapë. Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Solta. Deixa eu ligar. Adin me shamza. Putaj! Banëm dhe? O, së përë së përë më qeqe, mi si kënë, ajde, dhe. Akonë, që pa që? Që pa të lagëzimin? Baba, Hamzë. Hamzë është në lagë. A të petë të bu Albion go, ooo. Remove moderator. Bënë dikon tjetër pa iri. A të mërë dhe. Në cërë kam veri mirë, të bënë. E lejo, ti ne të pëtë anë. Bir aklim o dar. Açış bir. Aklim o. Bir aklim o dar. Açış bir. Aklim o. Bir. Think real quick. Pes dit e shkun një fjallë të njejt për video. Snalli ti, si bojt bajat ti. Bajat e janë vetë për qëta. Që këta qëta ti.
Një sfrit një Mijat Ok, mijat Këtë jam më tajmon Oh God. Jashtë jashtë në që t'i ban. Habe s'ko dhe na. Habe s'ko dhe na. Që me t'i këtë qatë një time out. Që e time out? Po këtë për një. Për zotë një të se këtë. Ne kjo së mund të di si kja ka. Ok, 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 ja të hyrë fin. Bon pra plak, doja. Ja, unë. Dar katër të një e këndë. Qështë që? Qështë? E mërë i minë. Nuk, nuk. Nuk. Shik, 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 shik. Shik, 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 shik. Dhe o me prek. E moderator, mëse u bëri time out t'inre që po folin shtu flisht se kur gjo asine nuk arin. Dej dhe t'folin dhe t'folin nisin hera edhe t'ana. E shumë kur gjo pjaty. Leni, leni dhe t'folin. Në t'kinashe. Në s'kanë t'ka më knashe. Mi. O bi më rata, o më më shetë. Ma më rata, po shkam për vejtë. O, Big! Gjeni ju në Fortnite, ljuni bashkë. Ma mire kini që shansë, që shku në i kesh. Ku, që i ka tërmeni nga që i bosi? Qërë flash a kanë? Pret në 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 papazur në të në gluaj e asë në shumë. Ha? U volja ma që në të gluaj e asë. Në mërë vëndë. Ale macie. Tak, nie mnie to pije. A ja tu fla, a ty. Ale. Je, ale sam za tu. Ma. Ось тут капает. Уже не меня, я бы трипл спрей. Моя, моя, моя. Нарисо. Мира, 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 мира. Мозимо, мама, мама. Что ты, мама, мама? Что ты, мама, мама? Эс, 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 слушай, я сейчас кшим. Я как по по. А мы карна на орфой. Я бы с тобой на сайте, сам. Че там дивит? Че, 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 повер, повер. А си нарим куль нерм, сдалим. О, трай, он трай, он трай. Ой-ой-ой, тут. Вот тут. Крак. О, май гад. Найс. Нак. Алёха, мэнда. Я синь, ты на мэнда, им мэнда. О, бан лейзер, бан лейзер. Чел. Вот она, нет, там был лейзер. Давай. О, шкафы. Dead kitty! Jan shkap, jan shkap. Of, shugan janke. A kan mo kettin! Osh për qef, rungit më për qef. Ka pëse tje gjithë shka me diamante? Dit, bon partak. Ja kjerë ta dhe kësaj. Ok, Rogito, ok. Thank you.
nici vă suptăm. Hai mi-ți îngheață, bădi. Ce? Să de băi, dar nu mă fac un lac. Ce? A. Hai de băi. Mă mamă. Hai de băi, ce-ai băi? Nu-l dar nu mă fac. Ok, nisho, si shta shë, o kredem. Do hapë unë t'jam kod, nuk të hinë ata që kanë lutë, të shirë. Do hinë tjërë. Ata, në qofë se hinë ato që kanë lutë, do t'alë. Po kare, po. Dhe e tjetër e tjetër që kanë mësi në bramë. E të dhe t'i. Pro, gamer e te, nuk hyrë në për t'jam kod në të duhe, mësë, ka marrë kikë. Sa e që hyrë, merja kikë, shu që do hapë t'jam kod në mija vetë. Sambar. Quna nuk hyte ka sni t'jam kod, do hapun t'jam kod quna. Ata që hyn një her nuk hyn më këtu me mu, sot, me jesë më hyn prap. Do hapun që nga pa mrak, ato që hynë lutin njëherë me mu nuk do luin ma sot. Ne e se mund luin prap sot, vetë njëherë mund luin me mu. Që kemë mund si t'luin gjithë. Stati zet. Ti o le dai. Hai. Alo, laci, nu mă sluie bun. Asta e kishan, pani kishan. Ia, și vrei să pușite din nișo. Shuna do kjetë bëndë nëmë, do kjetë, do japa e dhjim para, una kene mundësi të shkune e dhjim, pasaj pas orë në vërshem pak më përnesë që mund të shkune e gjithë. Nisë mësë më zisë.
Kje qënë, do hapa edhe dy t'jam kod e tjera, edhe dy t'jam kod e tjera, pas ta kemi rumi. Edhe dy t'jam kod e tjera përveç kësajt, pas ta kemi rumi. Gjendje, përshëndetje Nisho, përshëndetje. Edhe dy t'jam kod e quna, pas ta kemi rumi përshef. Rumi përshef është klasik, është 28 veta, armët janë pa limit, në Bermuda. Prap me te per rave Rumi të në dhe klasik Shri ata në pa një këndet Prap si nejte Që nuk kam si ju ftej do gjithve bur, që si ju kam gjithve shok. Kjo se po t'ju ftej juve, pasaj kjo në të cilja zhveta, që nuk to t'ju pa hapru me në dhe për në pëse fton tjere. Që që edhe dyti jam kodë, pasaj rumë në që në përqerë. Shumë e rumi është klasik, që t'ke mundësi me vysa me shumë beta. Unë pe kemi dëmë të shakonë. Chegou a hora. Solta o som.